Të kujdesesh për gjelbërimin sot, investon për të ardhmen e qytetit dhe shoqërisë nesër. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Arion Veliaj, dha këtë mesazh nga parku i liçenit të Farkës, ku së bashku me përfaqësuesen e Bankës Botërore dhe Korporatës Ndërkombëtare Financiare në Shqipëri, mbollën pemë. Trimi mirë me shok shumë, vlen më shumë se për çdo gjë tjetër për këtë aksion të gjelbërimit. Dua të falenderoj me gjithë zemër IFC-n dhe Bankën Botërore, janë jo vetëm operator të mëdhenj të zhvillimit në Shqipëri, por besoj më shumë se çdo gjë tjetër me fabulën sotme të një zhvillimi të qëndrueshëm. Do të thotë disa investimeve afatgjat. Investimi në natyrë, në mjedis, në gjelbrim është një investim afatgjat. Dhe sa më pranë jemi me natyrën, dhe sa më shumë t'i kthejmë natyrës borxhet që i kemi nga zhvillimi i 27 viteve në Tiranë, ku është menduar vetëm ku do strehohemi, po jo për cilësinë e jetës. Sot vjen mirë që po mendojmë për cilësinë e jetës. Kjo është arsyeja pse njerëzit duan të vinë në Tiranë, pse duan të vinë në Shqipëri. Ky është vizioni që ata duan të shohin, që duhet përqafuar, kur mendon si të thithësh investitor, por gjithashtu edhe mentaliteti i duhur për të bërë pjesë zgjerimit të BE-s. Ky është vizioni që ata duan të shohin, dhe kjo është arsyeja pse pasqyroheni në The Economist, si dhe pse gjithkusht do të vi për ta vizituar. Ndërsa përfaqësuesja e IFC-s vlersoi nismën e ndërmarrë nga Kryebashkiaku për shtimin e sipërfaqeve të gjelbra.